Unë me njëherë në Metoliko, me shokun tem, që këna kënë bashkë, ma vonë hena po shokë po darën, edhe kumari, me deden, Dominikën Elizevich, për i shtojit, edhe kom së shkonë mesme tje, edhe ajmë ka të shuo, me ushtruo karatë, shkojmë bashkë. Edhe ashtu e këna nisë me shtaletin sinë, fund shtaletin sinë, mu marë me këtë sport karatesë. Edhe këna vazhduo deri me 74 që e këna krye ajtë mesmen edhe unë mesmen. Po, në atë periudhë kohore, ju pothuaj se fitoni një emër, merrni pjesë në gara. Gara Malezese, po, këtu. Edhe në atë këmë kënë atëherë, se atëherë ishko kënë, filesa e këti sportit në Jugoslavi të atërshme, se hapat e parë, karates, ka nardë në Dubrovnik me 68-ën, sene, edhe atër kuarë në Podgorisë. A e ko kënë filimi këti sportit, ashtu që jena në jena si generacioni më të parve, në Malëzi që jena... Qeni marë me këtë sport. E kena pas tërvit, e kena pas gara, e une e kam rritë me natë kohë, me 74-ën, para se kam shku në fakultet, se jenë distru në fakultet prej... Në Prishtinë. Prishtinë, e unë kam shku me brezin, si gantonë atër, para mjeshtër, me të kaftë, si kandidat për mjeshtër të karatesë. E ashtu që ajo punë më ka limu shumë për vazhdimin e këti sportit në Prishtinë. Me të shkuar në Prishtinë, primare kishte të vazhdonte ëndrrën e tirinore, të vazhdonte me stërvitje. Në Kosovë, ishte mjaft i njohur se kishte krijuar një emër në fushën e karates. Me njëherë regjistrohet në klubin e Prishtinës dhe vazhdon me sukseset e radhës, duke marrë pjesë pothuajse në të gjitha garat e organizuara në Kosovë, por edhe jashtë vendit. Disa herë merr titullin kampion i Kosovës, ka qenë antar i skuadrës së klubit të karates Prishtina. Karate klubi Prishtina, ko kënë qëndërore, që atërë ko fillu, një kokësisht karateja edhe në Prishtinë, në bëthëm si në Malëzi. Më kanë pritë shumë mirë, unë kam kënë atë kam shko si garu si pregaditën, në atë kohë, kam pas në 19 vjetë, 20, 19 vjetë që kam shko atje, edhe me njerë më kanë prenua të edhe edhe marrenës me servitje, me gara, me kam pas të vite për sport shumë të mira që e kam vazhdu. Me Asociacionin e Kosovës në vitin 1978 merë pjesë në kampionatin evropian së bashku me një figur të shquar të karates, Isak Latifi, që mbajt në Beograd. Une dhe Isak Latifi, që këna marë pjesë në kampionatin evropian në 78-ën në Beograd, a përfajsuës të Kosovë kanë kene dhe disa tjere, se Kosova ko kene si krajin, atër këna marë pjesë në nivelin Jugoslav, si përfajsuës, kanë kene atër 8 ekipa, gjitha 6 republika dhe 2 krajina, kanë pas ekipa të vetë, këna kene ishtë mojnë për gjithë vetë, kampioni, ekipor, në atë kohë. 85-ën kam ba inisiativën, 84, 5-ën më 35-ën në këne hapë, klubin këtë që i gjithëm tashme këtë emën, klubin qytetit, klubi karates Ulqini. E aty ko afiluo krej kjo epizoda e re, për këtë sport. I këna zhvilluo, në fillim këna pas shumë të interesu. Bajmen, kur po thue se të gjitha salat sportive që i posedojnë shkollat, qëto her ishin për plot? Kur bëshin gara të ndryshme, stërbitje të ndryshme, ka qenë një, themi, një angazhim shumë i madh i rinis dhe një vullnet për të marrë pjesë në këtë sport? Mu të regu drejtë. O atër, kësë sport ko kënë shumë i po njoftën të treve. Rinia, sidomos, kanë pas ata që kanë shumë energjit tepërme, që me shfarë.
gjitha salat, parneru gjithmonë e latasheve, e latere, shkollave, na e kanë donë po pages, termine që i kene pas. Prej këtu në Nërqin, tri sala, edhe në Kotërkull, në salën e BD Elizaks. Edhe te, e te kena, se kena pas shumë interesime, edhe prej krys, Kotërkull, Vladimirit, edhe të kena, na kanë donë hapsirat e basisë lokale, që ishtë bëjë montar. Ishtë zoni, për? Pa. Ashtu që se mos më ullëtu këta prej, vena, me që mos më shku, kanë pas larkë, së më janë shku, ashtu që e kena zhvillu një si rjetë, për këtë sport,